ka pasur dy momente ku Shkodra ka qenë në një hap me çfarë ndodhte me teknologjinë dhe artet në botë. Fillimisht me Marubin dhe me Koli Dromenon më pas, veçanërisht i Dromeno ka përsen çdo parashikim të përpjekjeve dhe rezultateve që mund të arrinte në kushtet e Shqipërisë një artist, fotograf, piktor, arkitekt, për hapës i kinemas, profile që prezentohen si pas fondeve arkivore të bibliotekës kombëtare me rastin e 155 vjetorit të lindjes. Ekspozita është konceptuar në tre mini seksione, megjithëse e vogël vetë, po sidoqoftë kemi organizuar në tre mini seksione, Kol i Dromenon, prurësin e aparatit të parë kinematografik në Shqipëri, njëkohësisht organizoi disa shfaqje kinematografike. Ka dhe një pasuri jo të vogël fotografish, duke qenë gjithmonë edhe pranë familjes Marubi. Ishte Pietro Marubi që ja sugjeroi Arseni Dromenos, Arvaniti Pargës i martuar me Roza Saracin, që biri i tyre të shkollohej për arte të bukura në Venecia. Kola i braktis studimet, punon 2 vjet pranë një mjeshtri venecian dhe kthehet në Shkodër sërish në atelien e Marubit, derisa vendos të dalë i pavarur dhe të krijoj studion e tij fotografike, Dritshkroja i Dromeno. E kësaj kohe e vitit 1877 është motra tone. I Dromeno është pionier i pikturës në Telajo në fund të shekullit e 19, por ai nuk resh të provuar i aftësitë e vetes, edhe si skenograf. Jemi përpjekur të nxjerrim gjëra të vjetra, gjëra, domethënë, të rralla, të cilat në sjellin Kolën, për shembull, në vitin 1928 është botuar një punim monografik mbi 50 vjetorin e Kolegjes Saveriane. Duket puna e Koli Dromenos në përgatitjen e skenës një shfaqje teatrore. Raportet e tij me kineman vijnë përmes shtypit të kohës, i lidhur me vëllezërit Lumière, me të cilët i Dromeno kishte korrespondencë, ai importon prej vitit 1908 materiale projeksioni dhe shfaq filma në Qendrën Kulturore Gjuha Shqipe, krijuar me miqtë e tij, Kel Marubi dhe Luiz Gurakuqi. Nënshkruan dhe një kontratë marrëveshje me kompaninë austriake Strauber për hapjen e kinemas së parë publike në vitin 1912. Shkodra është shembulli një i Dromenoje që nuk ndalet as në arkitekturë. Projekton 50 objekte publike, private, industriale, banka dhe kafene. Janë dy projekte arkitekturore të Koli Dromenos. Sipër kemi projektin e ndërtimit të xhamive në Shkodër nga një arkitekt i krishterë. Më poshtë kemi një nga përfaqësuset e arkitekturës dhe veprave sociale të Shkodrës, shumë të njohur, po tashmë mirë keq të them, në prag të rënimit, Kafën e Madhe, nga e cila njihet të paktën edhe psikologjia e shkodranëve. I Dromeno piktor kishte trajtuar në mënyrë autentike temën religjioze në tablo si Dreqi në shtëpi apo Dy rrugët e jetës. Në periudhën e fundit të jetës, ai kthehet sërish temës folklorike dhe portretit, realizon dasmë shkodrane dhe portret burri me kapele. Tabloja e fundit është plaku nga Postriba. I Dromeno ndroi jetë në moshën 79 vjeçare, më 12 vjetor 1939 në Shkodër.